Si do e kemi këtë javë, se të paktën të mëngjesi sot ishte i bukur, por nuk e di se si do të vazhdoj dita dhe më te java. Në fakt, dita e sotme, por po ashtu deri ditën e martë dhe para ditën e ditës së mërkurë, do të jemi në ndikimin e këtij llimeve dhe her pas herë të kemi dhe kalime të paka të vranësirave, të cilat zonat izoluara mund të krijojnë mundësi për momente me pika shiu në urtësirën perëndimore. Në fakt, dita e mërkurë në orët e pasdites dhe mbrëmjes sill shtim të vranësirave duke krijuar mundësira për rreshje të pakta dhe të izoluara shiu këto në zonat veriore. Dita e njëjtë mbetet në ndikimin e vranësirave të shpeshta, të cilat do të sillin rreshje të papërfillshme në vendin tonë, por dita e premte dhe shtu sjell një përmirësim të përkohshëm të kushteve të motit, pasi sërish ka sinjale që ditën e diellë të rikthehen rreshjet e shiut në territorin shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, në fakt mbeten relativisht të ulta gjatë kësaj pjese të parë të javës, duke bërë që ato të luhaten në vlerat -1°C në zonat malore, ndërsa maksimume do të luhaten rreth vlerës 16°C. Dita e njëjtë sjell një rritje të temperaturave në orët e para të mëngjesit, po si pasojë e prezencës së shpeshtë të vranësirave në territorin shqiptar, do të kemi një rënje të lehtë të temperaturave të ajrit në orët e mesditës. Për fatë mirë, nga dita e premte dhe në vim, presim rritje të ndjeshme të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimume të gjiten edhe mbi 20°C. Po Kosova dhe Maqedonia e Veriut, Akil? Po ashtu dhe Kosova dhe Maqedonia e Veriut gjatë kësaj pjese të parë të javë mbeten në mbizotërimin e këllimeve dhe kalimeve të vranësirave, pritet që këto vranësira të bëhen më të dukshme gjatë ditës së njëjtë edhe në këto dy shtete, duke krijuar mundësira për rreshje të pakta. Më pas kemi përmirësim të kushteve të motit. Për sa i përket temperaturave të ajrit, maksimumet luhaten rreth vlerave 14°C deri ditën e njëjtë, më pas dhe në këto dy shtete do të kemi rritje të ndjeshme të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet të gjiten edhe në 18 apo 19°C. Më të larta këto temperatura do të jenë në Maqedoninë e Veriut. Sa i takon situatës rreshjeve, duket që këtë javë mbyllim, pastaj vjen pranvera, Hakil, çfarë do të ndodhë? Se po vjen mesi i prillit dhe mezi po e presim pranverën. Në fakt po, përsa i përket temperaturave të ajrit, pas kësa jave presim një rritje të ndjeshme të tyre, duke bërë që të ngjiten edhe mbi vlerat normale në 21 apo dhe 22°C. Përsa i përket rreshjeve të shiut, pritet që java në vijim të sjelli kryesisht diell, por pritet të kemi dhe ditë të pakta të cilat të jenë me lagështirë të lartë, çka do të sjellin dhe rreshje të pakta shiu. Kështu që pas kësaj jave pritet që pranvera e vërtetë të trokasin në territorin shqiptar. Është pak a shumë si a historia i që me një mëngjes të bukur me diell nuk të na vjen pranvera, ndërsa të heqim nga qarkullimi këto rrete errta. Faleminderit, Akil, për gjitha informacionet që përcollëm mëngjesin e sotëm. Faleminderit ju.